Cât crezi? Në një repart ushtarak, parlamentin sot, ditën e një beteje, pa kthim të opozitës në mbrojtje të interesave jetike të kushtetutës. Kush është ky që kalon tani, më thoni pak? Rama? Ha, qa friga caku, shikoni, vjen një orë para, eh? Vjen një orë, e, qa i thua ti Muhammed këti tani? Shko, bëja një mesaj, i thua i nga të turpojë, urdoni, ka frikë se s'po, si që erdi do iki, do largohet. Cili do tjetë aksioni opozitës sot në parlament, zoti Berisha? Keni aksioni do jetë i fuqishëm dhe ju do jeni dëshmitar të një aksioni i cili synon mbrojtjen e të drejtave kushtetuese të popullit opozitar në parlament. Tani ai në këtë mënyrë siç e ka filluar me 10 makina mrapa, do përfundoj me një autokolon 20 makinash, një lloj shikimi i unun, por është i pashpres. E pa të vetë se si erdhi. Zoti Berisha sot kishit zoti kishit vetë dëshmitar se si erdhi në parlament. Zoti Berisha sot kishit edhe datën për të paraqitur në gjykatë. Sot un jam paraqit në parlament, nuk mund të pranoj kurrë përvetësimin që i bën parlamenti Edi Rama, ajo është i urdhër i Edi Rams, i lëshuar nëpërmjet mercenarëve të inkriminuar, si të është Arben Kraja, i cili qëndron në detyrë në shkeljet kushtetutës dhe ligjit prokuroris, që e nëzirë jashtë si ish oficer sigurimi, ajo ja e tregova unate, e patju dokumentit, ajo që fshihet prapa krimit, si quhet Irena Gjoka, e cila fshihet prapa krimit dhe së fundi njeriu me lidhjet më obskure me tavlan të ballën, pra ata janë shërbëtor të mirë të cilët zbatojnë urdhra të Edi Rams, ndërkohë marrin pushtetin parlamentit, sepse ai është pushteti parlamentit, vendimi për të hapu, për të autorizuar organ të drejtësisë, është pushtet parlamenti, por këta nuk kanë. Edi Rama nuk një fligjë as moral, ja sepse ne jemi në betej pa këthim. Zotë në sy, zotit Rama, që është, do më thënë akuza, që është përgjegjës për hetimin tuaj nga SPAK? Unë nuk ka diskutim që ja them dhe do t'ja them, po si jam bathi. Po që ndoj atë. Dhe Berisha, ju keni denoncuar ditën e djeshme situatën e gardizve brenda salës së parlamentit. Kanë marrë masa deputetët që mund përplasen me gardizët? Domaz, beteja është pak thim. Beteja është pak thim. Miru pak. Rikthehemi në transmetim të drejtë.